Çfarë ndodhi në një dalje publike, ndryshe Noizi kërkon falje të bijës, ndërka e Xhemi feston ditëlindjen, ndërsa Arbana tregon surprizën që i bëri në mesnatë. Noizi është një nga reperët shqiptar që ka bërë histori në fushën e hip-hopit dhe së fundmi edhe atë të biznesit. Këngëtari në çdo projekt të tij jemi mësuar ta shikoj më në top, edhe pse është një nga personazhet më të komentuar kudo në rrjet. Noizi dalet publike i ka të ralla, së fundmi i ka qenë i ftuar në një kafe me Labin, ku ka folur gjëre gjatë për rrugtimin e tij të vështirë të suksesshëm në tregun muzikor. Reperi, edhe pse jetën private mundohet ta mbaj sa më hermetike, këtë herë ka bërë një përjashtim duke folur për familjen dhe të bijën. A i kërkoj falje familjes e ti për të cilën në shpreset nuk po kalon shumë kohë për shkak të angazhimeve, por edhe njerëzve që ka lënduar pa dashje për mbi të gjitha vajzës e ti, teksa u shprender të tjera. Personi kryesor mund të jetë vetëm noku i vogël Leandra, të cilës i kërkoj falje për shumë gjëra, por ato mbeten mes meje dhe saj. Ajo është bërë një vajzë e madhe tani dhe kam si shoqe e flasin për gjithçka, mirë po nuk kam pasur kohën e mjaftueshëm si baba për t'ja përkushtuar. Tha Noizi shumë i emocionuar teksa ka marrë dhe për gëzimet e Labit si baba. E ndërkaq një lem tjetër vjen edhe nga moderatori e spektaklit të humorit Portokallit Xhemi Sheu që ka festuar ditëlindjen. Ajo ka mbushur plot 40 vjeç. Mikja sa e zemrës Arbana Osmani si çdo vit ka vazhduar traditën duke trokitur në derën e shtëpisë të Xhemit sa po krepat kanë shënuar 12:00. Ka qenë regjizori Eduard Grisha i cili ka filmuar surprizën traditë të mikesheve të ngushta, ku sigurisht nuk ka munguar as këtë vit. Misia e dy moderatorëve ka lindur prej vitesh tashmë në çdo dalje publike, por jo vetëm, ata shihen në shoqërinë e njëra tjetrës.